Kabineti qeveritar i Melonit sërish në qendër të vëmendjes, gazetaria e njohur në marrëdhënie me ministrin e brendshëm. Kabineti qeveritar i Melonit po përballet me një histori roz. Bëhet fjalë për ministrin e brendshëm italian Matteo Piantedosi, i cili përflitet se është në një marrëdhënie romantike me gazetaren dhe prezantuesen Claudia Conte. Kjo histori është konfirmuar nga Conte, e cila gjatë një interviste tha se ka një marrëdhënie sentimentale me ministrin e brendshëm Matteo Piantedosi. Është diçka që nuk mund ta mohoj, por jam shumë private në jetën time private, tha ajo. Mediat italiane shkruajnë se thashë themet për një lidhje mes të dyve qarkulluan prej disa kohësh të nxitura edhe nga prania e shpeshtë e gazetarit në ngjarje institucionale dhe publike, shpesh së bashku me përfaqësuesit e qeverisë. Konfirmimi zyrtar ka kthyer në mënyrë të pashmangshme vëmendjen në jetën private të mbajtësit të Viminale, një figurë qendrore e qeverisë e udhëhequr nga Giorgia Meloni. Piantedosi, 63 vjeç, është i martuar dhe baba i 2 vajzave. Është një element që kontribon për ta bërë historinë edhe më delikate në nivel publik dhe politik. Për momentin nuk ka mbritur asnjë deklaratë zyrtare nga Ministria e Brendshme për këtë çështje. Heshtja institucionale po kontribon në nxitjen e vëmendjes së medias, ndërsa çështja mbetet formalisht e kufizuar në sferën private. Claudia Conte nga ana e saj zgjodhi të mos thelloj më tej në temë gjatë intervistës, duke e zhvendosur shpejt vëmendjen në tema të tjera që lidhen me aktivitetin e saj profesional dhe shoqëror. Historia vjen në një kohë kur politika italiane tashmë është tronditur nga raste të ngjashme që lidhen me jetën private të zyrtarëve italian. Referenca më e menjëhershme është për rastin që përfshin ish-ministrin e kulturës Gennaro San Giuliano, i cili pati pasoja të rëndësishme politike. Edhe pse është një situatë tjetër, episodi rihap debatin mbi marrëdhënien midis sferës private dhe përgjegjësisë publike, veçanërisht kur përfshihen figura kryesore institucionale. Tani për tani marrëdhënia midis Claudia Conte dhe Matteo Piantedosi mbetet e mbuluar nga diskrecioni i deklaruar nga vetë gazetaria. Megjithatë, konfirmimi zyrtar tashmë e ka kthyer një thashëthem në një çështje mediatike dhe politike të distancuara, të destinuara për të diskutuar në ditët në vijim.